Ishtrinë në lagunën e nartës a aeroporti i Vlorës do të jetë gati në fund të viti dhe në fshatin Akërni, punimet për pistën kanë avancuar. Lajmin e dha kryeministri Edi Rama, i cili e shoqëron edhe me një video, të postuar në rrjetin social ku dhe shkruan edhe përteset e certifikimeve apo pasagjerët e parë. Dhe me fluturimin e legjendarit Alket Islami mbi pistën e aeroportit ndërkombëtar të Vlorës, e cila do të jetë gati në fund të vitit, për të futur në testet e certifikimeve europiane dhe për të pritur pasagjerët e parë verën e ardhshme. Aeroporti i Vlorës, që tashmë është në një fazë avancuar, do të jetë i kategorisë 4E. Pista do të jetë gjatë 3.2 km, me gjerësi 60 metra dhe terminali 20.000 metër katror. Ndërkohë do të jetë mbuluar me panel diellor për të prodhuar 5.2 megawatt energji të rinovueshme për nevojat e saj. Gjithashtu aty do të mundësohet edhe transporti mallrave, por edhe mirëmbajtja për riparimin e avionëve, duke e kthyer këtë aeroport në një qendër kryesore ekonomike.